Ishi pje ku janë këmi video të rekë këtë radhë jena me një setup tour me ndryshime ku janë këtu të setup i modrave të mija. Diku ka qënë setup im, hitin ven, kjo ekran, kjo kompjuter e tjerë, po me që mora pajsit e reja unë, to ja kam dhe modrave edhe kam morë edhe gjona matë mira e ja u kam reqë mouse i kam morë tre, tas tjerë, kufje, kreta të reja për mes White Sharkut, ama po White Sharku në ka prodhe ca produkte të reja cilat kam janë ndryshu edhe pak ma për mirë setupin motrave. Kështu që t'ja nisim e punën, t'ju tregoj edhe qa ka ardhë, nësa ne vazhdojmë t'im dërtej më të. Gjoja parë janë kufjet. Këto kufje nuk i kërkova unë, ama përdesa nuk kishin gjendje nga kufjet që kërkova unë. Solën këto, ama i thash që personalisht nuk i pëlqej këto kufje. Edhe më kanë sjell të tjerat që janë RGB dhe kanë pëlqyr. Yeah. Dukën pak në dhaja, vë, njerë për erlën nuk e di, do më thënë, ma madhe më duket kjo kufja se vë koka erlës, po hajtë ma. Gjore dytë është një webcam, thuti se motrat e mija janë youtuber edhe ka me bo video live stream a 24 orë, nuk e di asë pse, ama, je, një webcam, është 1080p, mune me përdojë për shumë kur ka kështu takime shkolla online edhe, je, mune më duke pa profesionalis e tjertë. Kam mërë disa bokse për muzikë, janë me RGB edhe kam përqyë shumë se si duken. Këto nuk e dija kam përte ollo modrave, kam përte maj vetë, po qofi. Nuk e dija një shumë një që di marrë për vetë. Po shota. Edhe për tastier e mouse, kërkova tastier të bardhë mekanike, Shinobi të bardhë, ama nuk ishin edhe msolit zez, po mouse i bardhë edhe tastier e zez nuk duken edhe aq bukur. Kështu që kërkova njëti mouse po të zi ku ka me dalë më bukur me tastierë. Ama, kjo që është tastierë mekanike është shumë shumë e vogël, nuk ka gati 80% butonave edhe airless në për Minecraft e në për këtë loja që lun i duen ato butonat shtesë që kjo nuk i ka. Kështu që mora një tastierë më të madhe që akoma është mekanike por është më e madhe, ka butonat këtu, ka dhe këto shtesë që i duen asaj. Edhe je. Pastaj kena edhe këtë pajisje që kam e ndihmu mu për me bo vloga e tjerë që unë gati nuk e bekur, po do mundo me bo ma shpesh vloga e kështu videosh ma speciale. Kjo është stabilizu, do më thë që mas të ketë levizjen në kamerë që jo e dini që si unë, si persona që më inqizojnë mu, jena katastrofë si jena pur për kameraman, për që të pak më kjo dhe nga bëjë dherman. Gjo tjetër është Casey, që është shumë i vjetër. Tani gaming duket, ama është pak i vjetër. Dhe White Sharku me koleksion e ri në zori Case 3, që më pëlqeo shumë edhe ja kërkova ma prunë. Që që do të me ndryshu këta që ka kompjuter mrejna, do të me fotë tu. Gjo që ka më marë shumë ka. Këtë vësë vesh futat kompjuter në vjetër aty si për mrejna se. Qa? Po varit, pyrës, pyrës. Do në këtë pa i se që i ka mrejna me fotë tu. Gjo tjetër është edhe tavolina, e cila nështë nuk e tjetë duke të ju, po këtu ka të gërvisht me krejtë se... se kanë majtë edhe qëmi tavolinën. Kjo është tavolinë e IKEA, normalisht, drunje bardhë dhe thjesht kena me, ka marrë tavolinë gaming nga White Sharku, që ka shumë gjuna speciale që kena me e të regu ma vonë, se akoma është kuti, akoma nuk e ka marrë. Si vëdhëm do të me i hek këto gjonat edhe me vua të tjera, që që shkojnë. Jo që akreta, ta një duhet me hekët për tavelin, bësë i ka vejt me të rina, nuk bësë që nga duhet më përkur gjithon shpi, dhe je. Yeah. Si që mund të shqipni, tavelina është kuq e zi, edhe po shqipni edhe atë pultin e RGB-s, që je, ka drita vetë kjo. Ok, tani që e marrova tavolinën, kena me umor me pjesën tjetër të rëndësishme që është kompjutri. Do të me këtë pjesët prej këtu, edhe kena me bu një upgrade ku kompjutri tani për momenti ka 8 GB RAM, që kërë kam pasun, po tani kena për të bu me 16 GB RAM. Kjo është hard drive me 500 GB. Edhe një hard drive tjetër me 500 giga. Kjo e disku që nuk kena për ta përdojmë mos dhe kompjutri i ri, nuk, e case i ri nuk ka dhenë për këtë.
edhe kërkur si përdojmë më këto. Edhe këto është SSD-ja, duket është 120 giga. Power supply doli. Okej, okay, hekim RAM-in e vjetër që janë 4 slota nga 2 giga se cila. Hoqëm përskusën e përqesorit. Okej, okay, ja ku doli dhe motherboardi. Pisi është Bosch, ka vetëm 2 përskuset, një përpara, një mrapa. Edhe një qënte e reja. Okej, okay, tani kena marrë kisin e ri, hekim këtë plasmasin. Okej, okay, ja ku jena këtu mas 4 ditve, do thonë ju qa ka në hold që filloj video mas 4 ditve, pa dash e prisha një pjesë të kompjotrit. Je, yeah, di, asë një gjithë hajt zdi me bo, e di. Pa dash e kam prish motherboardin, kam vidat i kam forcu shumë, edhe kam gatru një kabel, ku... Motherboard ju prish. Edhe qova të servisi, ku kam bëllat të vlogun, ku kam punu për një muaj për shkollën, edhe ata kanë req, shkova dhe sapo e kam marr. I kanë ndryshu motherboard, i ka vu motherboard më të mirë, sa i ka qenë pak si shumë i vjetër, i ka vu pak një më të mirë. Edhe i ndryshova dhe power supply-in, që ka qenë pak si shumë i vjetër, edhe nuk mund bosh upgrade në gjon PC, kështu që me këtë tren, mund me bo upgrade, mund me vu kartë dhe tërë grafike e tjerë. Sa për RGB-in, për dritat e kompjutrit, është arsyeja që unë e prisha, të mundu me rrugullu ato, prisha kretë kompjutrin. Edhe ai personi që ka 15 vjet që merr me këtë punë, u mundu me rregullu dritat, nuk gjeti se si. Duket se më gjen një pajisje që e kanë vet ato kutitë e Corsairit, por kjo nuk e pas kam duket. Përderisa ajo mungon, nuk mundem me nes dritat kompjuterit, por prap edhe pa dritat duket shumë bukur, freskus pa rrotullisën sa më freskus kompjuterin, s'ka që ato dash dritat. Shkojmë me kompjuterin punë edhe masane bëjmë unboxing pjesët e tjera që kanë ngel aty që në javë. Edhe je, po për momentin dhe i bëjmë edhe upgrade RAM. Dhe thonë, për momentin ka vetëm 8 GB RAM, dhe ja bëjmë 16, ka 4 2 gigshe, tani dhe i bëjmë 4 gigshe. Okej, okay, tani që vendosa kompjuterin dhe është gjën rregull, po fillojmë me unboxing e gjonave. Gjë e parë që kam qenë është tastiera. Si e ka këtë drumën e tastierave mekanike. Këto tastiera e ulej gjithë më motrave zë vetë, si kam qef gjënat mekanike, se bëjnë shumë zhurë. Okej, okay, shkujme mouse-in. Oh, vlasa mdhaja. Shumë të mdhaja. Okej, okay, mas gjithë mënimit, ikën edhe legët, iku edhe koha, edhe ma në fund e përfundova setupin e motrave. Kështu që thjerim Erlën e qojmë që mënimi ka Erla për këtë setup. O Erla, hajde pak. Kam i surprizë për ty. Si duket? Si duket. E shënë ndryshimet. Tastier 3, mouse 3, boxe, mikrofoni, case-i, shi kompjuter duket më i bukur tani? Më thoshe mu e du si ti, si joti. Ullë i herë provoje. E, vej pak kufjet, se kufjet duket shumë të më dhaja për ty, se di si ka me të dalë. O, bo, bo, më të dhaja kufjet se herla. Sa vjeqe ti olal? 9. 9 do dhe shyqa se ta piki. Bo, zbre. Si dhe përmbyllin video në rrë? Fëndit e lal.
takizosh zemër, takizosh. Çka keni me bota kompjuteri tani, çka keni loja, çka keni lojt? Minecraft tjetër? Roblox. Do të shkakojnë a lojt gëta në gjon? Okej, edhe gëta dhe me lojt. E thëve me ka dalë, ka dalë. Okej, pra kjo është e video, shpesu këtë përqy, mësarën me bo like edhe subscribe, edhe shkina video në radhës. Bye bye!